Kryesocialisti Edi Rama akuzon opozitën për kërcënim të qytetarëve të Pukës në këmbim të votës. Po këto hordhi që i lëshoi natë rrugëve për të kërcënuar njerëz, çai kanë këto? Punëtorët që do ndërtojnë 100 pallate. Po si është e mundur që në vitin 2023 të vazhdoi ky avaz me njerëz që vinë si hiena dhe turren rrugëve e shqetësojnë banorët e këti vëndi për t'i imponuar se qatë votojnë. Pas incidentit ku një iri që lojme armëzjarin në ajer në mëngjesin e sështunës, Edi Rama tha se e ishtë djalin një gjukatësit e larguar nga Vetingo. Po atë bandit djalin e gjukatësit të larguar nga Vetingu për korupcion, që vjen këtu dhe nxjerr armë në Pukë, çfarë kanë atë? Ndërtuesin e arshëm pallateve? Premtimin e kandidatit të koalicionit Bashk Fitojmë, Gjon Gjonaj, për dërtimin e 100 pallateve, kryesocialisti e quajti një mashtrim. Pas ka premtu ai maska i faqes zezë në Tiranë, do bëjnë 100 pallate në Pukë. Që kur thot do bëjnë 100 pallate në Pukë, çdo pukjan, edhe ai më i djathi, do t'i vej vizën. Jo vizën ke fleta votimit, larg qoftë, po kryqin, kryqin si person. Mbyllja e fushatës elektorale të socialistëve pas Pukës, Vau të Dejes dhe Shkodrës do të bëhet në Durrës. Kryesocialisti zgjodhi qytetin bregdetar për të dhënë mesazhet e fundit për garën e 14 majit.